10 ditë pas hyrjes në fuqi të ligjit të ri zgjedhor sipas marrëveshjes së 5 qershorit, ku vendi i Shqipërisë ka hapur garën për formimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Legjislativi ka shpallur hapjen e procedurës së aplikimit për komisionerin dhe nën komisionerin shtetëror për 5 anëtarët e Komisionit Rregullator dhe për 5 anëtarët e Komisionit të Ankimimeve dhe Sanksioneve. Çdo kandidat që plotëson kriteret e vendosura në kodin zgjedhor mund të dorëzojë dokumentacionin përkatës në zyrat e kuvendit deri me 18 shtator. Në dosjen e tyre, përveç dëshmive për aftësitë profesionale, duhet të jenë plotësuar edhe formulari dekriminalizimit dhe i dekomunistizimit. Pas të përfundojë afati i aplikimit, Komisioni i Posaçëm Parlamentar, ku do të marrë pjesë edhe i dërguari i Partisë Demokratike, do të kalojë në veting të gjithë kandidatët që më pas të votohen në seancë plenare. Komisioneri dhe nën komisioneri do të votohen të ndarë, ndërsa lista me 5 anëtarët e rregullatorit dhe 5 anëtarët e kasit do të shkojnë në blok për miratim. I gjithë ky proces duhet të përfundojë deri me 19 tetor, pasi sipas ligjit të ri zgjedhor. Pas kësaj date, KQZ-ja e re duhet të nisë punën për zgjedhjet e ardhshme parlamentare dhe implementimin e teknologjisë, një përgjegjësi që pritet ta marrë në ngarkim i zgjedhjeve opozitës jashtëparlamentare.